Po pra, do të thotë ja, kjo është mënyra ma e mirë se mi ju dëshmu që adresa ankesave është zaj qytetarëve, edhe po qytetar jena për juve, thirrnani se vim edhe ma e pakta që mundemi me e bo është me ju zgjedh problemin. Shako se me ju zgjedh problemin, se ve sa kemi nis, ende një muj nuk janë bo. A mundemi Lorent me vazhdu vetëm pak orë edhe tek pjesa e, E kena janë ku po kjesë tjetër. thëm, shpejt edhe nuk marr shumë kohë se e di që me minutazh jemi keq, por po du me e tregu pjesën që edhe pse rruga është shtru, në këtë lagje prap mbetet problem uji, sepse nuk kanë banorët ujë. Delni, hajdeni një ekip se është djeg aparatura e ujit edhe banorët janë pa ujë, veç edhe uji ka mbet me ju shtru, se uji me ju shtru. Uji me ju rregullu kësaj rruge. Jena tu ecë shpejt me Lorentin. Jena tu ecë shumë shpejt me Lorentin, por nuk kam çka me po se po du me ju tregu veç edhe cilën pjesë duhen me e shtru e mos me e lon pa e shtru. Se nuk bën. Është pjesë e kësaj rruge, Diona, apo ku është? Është pjesë e kësaj rruge, Urna? Diona? Është pjesë e kësaj rruge ajo vendi ku ka mbetur? Po, pjesë e kësaj. Po. Po, Artushe, pjesë e kësaj rruge është. Edhe na kanë tregu edhe më herët në lidhje direkte thonin se deri që tu kanë me shtru, po që tu po tutna që s'kanë me ma shtru, është edhe në lidhje direkte se nuk është para pondon. Se tash dorën zemër, zyrtarët kur e nisin një punë, Po, kështu se që kanë me përfundu deri në fund. Nuk po e kuptoj se pse Kështu që nuk duhet me u para po, do të thot që erdhëm edhe pak, edhe pak. Nëse mundesh me kap Lorent pjesën atje, se nuk ju kushton, po ma merr mendja art, nuk ju kushton kur gjo me e shtru edhe që aty. Po, edhe Lorent, më saksisht është kjo, sepse këtu art ka njerëz që banojnë, edhe për deri sa regullohet rruga për krejt qytetarët, edhe për krejt banorët, pse me i lon 2-3 shtëpia pa rrugë të rregullume, kur veç psa ka nis me e bu, apo.